Mirëmëngjes. Sot jemi mbledhur në një event të veçantë, të cilit i kemi dhënë rëndësinë që i takon, për shkak se përfaqëson një kapërcim teknologjik për Shqipërinë, për institucionet tona, për vendin. Sot do nënshkruhet kontrata e shërbimit satelitor në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë për monitorimin me teknologji të avancuar të territorit të Republikës Shqipërisë nëpërmjet Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe operatorit Satellogic SBA. Kjo kontratë ka vlerën 6 milion dollar, konsiston në përdorimin ekskluziv të dy satelitëve, fillimisht për një periudhë 3 vjeçare, për monitorimin e territorit të Republikës Shqipërisë, zhvillimin e kapaciteteve teknike profesionale të Republikës Shqipërisë për përdorimin e shërbimit satelitor për punimin e informacionit geohapsinor, si dhe ofrimin e produkteve të imazherisë dhe komponentëve të tjerë të saj. Shqipëria do të ketë akses prioritar të dedikuar në dy nga satelitët që pritet të bashkohen flotës së Satellogic në lëshimin e saj të ardhshëm satelitor me SpaceX, i cili do të quhet Albania 1 dhe Albania 2. Ky shërbim do t'ju mundësoj institucioneve përfituese marrjen e imazheve satelitore. Theksoj institucioneve për shkak se pavarësisht se do të jetë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ajo që kontrakton dhe përdor së pari këtë shërbim për nevojat e veta, janë një serë institucionesh të tjera, të cilat do t'i citoj më poshtë, që do të marrin përdorim dhe do të përfitojnë nga ky shërbim i veçantë, inovator, i munguar deri tani. Pra, imazhet satelitore do të sigurojnë një mbulim gjithëpërfshirës dhe periodik të sipërfaqes tokësore, duke mundësuar përdorimet shumëta dhe një mori informacionesh dhe geoinformacioni për vendimarrësit dhe planifikuesit, si në sektorin publik, ashtu dhe në sektorin privat, në ndihmë të politikës, politikëbërjes dhe vendimarrjeve efektive. Përveç marrjes së imazheve me rezolucion të lartë, ky shërbim nëpërmjet proceseve të automatizuara do të bëjë analizë informacioni të marrë nga territori. Disa nga përdorimet specifike nga institucionet shtetërore shqiptare. Së pari, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të marrë informacion mbi rëshqitjet e tokës, lëvizjet e strukturave të rëndësisë veçantë si diga, ura e tjera, nivelin e ujit në liçene, basene, lumenj, numrin e godinave të shëmbura, sipërfaqen e zonave të përmbytura, sipërfaqen e zonave të djegura, densitetin e popullsisë për studim dhe për fazën e parandalimit, rrugët e bllokuara, sipërfaqet e mbuluara nga bora, trashësia e borës, rënja e urtekëve në mënyrë që të marrë masa parandalimi apo reagimi të shpejtë. Policia e shtetit do të jetë një nga përfituesit dhe përdorusit e këtij shërbimi, do të bëjë mundur marrjen e informacionit për kultivimin e bimëve narkotike, shfrytëzimin apo prerjen e palishme të pyjeve, gjuetinë e palishme, shkatrimin e shtratit lumejve, shfrytëzimet e palishme të burimeve natyrore në zonat e mbrojtura, kalimin e palishëm në pikat kufitare, informacione të cilat do të mundësojnë evidentimin në kohë të akteve kriminale dhe padyshim eliminimin edhe parandalimin e tyre. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural do të marrë informacion mbi peshkimin detar, kontrollin e ujrave, ku në rastet në cilat konstatohen shkelje të kërkesave ligjore, do të marrë masa administrative nga sektori inspektimit dhe kontrolli i peshkimit. Do të monitorohet gjithashtu rrjeti kanaleve ujitse, kulluese, kanalet e ujrave të larta, specifikisht në situata me rreshje intensive, në mënyrë që të analizohet sipërfaqja e prekur në tokat bujqësore apo dhe në zonat e banuara. Monitorimi i burimeve ujore, rezervuareve për ujitje, hidrovorëve, lumenjve, imazhet të cilat do të mundësojnë imazhet pasqyrës ujore për qëllimet e vlerësimit të sasisë së ujit, veçanërisht e domosdoshme rastet e situatave me rreshje për të monitoruar problematikat që mund të krijohen nga plotat e ujit që priten nga digat e rezervuareve. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit do të marrë informacion mbi hartografimin e ngjarjeve pyjore si zjarre, prerjet paligjshme, ndryrjet palejuara në territor,
në fondin pyor, si dhe monitorimi katastrofave natyrore, monitorimin e shëndetit dhe vitalitetit në pyë, nga ku gjenerohet një sër treguesish për menaxhimin e qëndrueshëm të pyëve. Gjithashtu do të përdoren imazhe satelitore për hartografimin dhe reflektimin e ndryshimeve të mbulesës pyore, imazhe satelitore për inventarizimin e pyëve dhe llogaritjen e biomasës. Në fushën e turizmit do të shërbejë edhe duke dhënë informacion mbi cilësinë e ujrave bregdetare, me synim promovimin e zonës bregdetare, si dhe për erozionin bregdetar në funksion të mbrojtjes së zonës bregdetare dhe inventarizimin e saj. Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës do të marrë informacion mbi ndryshimet sipërfaqësore dhe nëntokësore në infrastrukturë, rezervat e gazit dhe naftës, infrastrukturën detare dhe rrugore, të dhëna meteorologjike në zonën e aeroporteve, identifikimin e zonave ku ka aktivitet, si që quhet me laser beam, gjatorve të natës, operimi i gjithë aktiviteteve aerore, deri në lartësinë 1500 metra, në zonat kufitare, aktivitetet e droneve, e tjera. Në fushën ushtarake, natyrisht që përdorimet janë të shumta, përdorimi i imazheve satelitore në kohë reale do të ndihmoj vendimarrjen dhe racionalizimin e përdorimit i imazheve ushtarake në përputhje me analizën e këtyre imazheve. Këtë vit, për shembull, ne përdorëm dronët Puma në monitorimin dhe rikonjicionin, si quhet, të zjarreve, dhe pam një ndryshim shumë të madh në sa i përket menaxhimit të situatave të tilla, kursim edhe eficiencë të burimeve tona financiare, për shkak se nëse deri dje na duhej për shembull të ngrihej helikopteri për të bërë fotografimin, rikonjicionin e sipërfaqeve me zjarre në pyje gjatë verës, që kushtonte natyrisht, të gjithë dimë që janë shërbime të kushtueshme, me dronet Puma ishte minimal shpenzimi. Tani kalojmë në një fazë të re, kapërcejmë natyrisht mbi kokat e skeptikëve për të marrë në mënyrë periodike të vazhdueshme imazhe në përdorim të shumëfishtë. Unë përmenda vetëm disa përdorime, por shumë e madhe është rëndësia e bazës të dhënave që do të krijohet në vite nga të gjithë këto informacione që ne marrim. Një bazë të dhënash është një pasuri e madhe, sepse duke instaluar aty inteligjencën artificiale, dalin informacione të jashtëzakonshme që mund të na ndihmojnë, do të na ndihmojnë në vendimarrjen në të ardhmen. Nuk e fillojmë nga zero, duhet të thënë që është bërë një punë shumë e madhe deri tani për në kuadrin institucional, ligjor. Kemi për shembull një agjenci e cila do të jetë e përfshirë në menaxhimin dhe në dispeçerinë e imazheve për të gjitha institucionet që do të kenë nevojë, që është Agjencia e Sigurisë së Informacionit Gjeoapsinor. Ktu është Lorenci, drejtori me të cilin kemi vite që bashkëpunojmë. Ai ka bërë një punë, agjencia ka bërë një punë të shkëlqyer me ndërtimin e Gjeoportalit. Ka një kuadër prej 27 vendimesh Këshillit të Ministrave që kanë krijuar shtratin ligjor mbi të cilin ne do të operojmë tani me një teknologji të avancuar. Gjithashtu pranë Ministrisë së Mbrojtjes funksionon prej vitesh edhe Instituti i Gjeografisë dhe Informacionit Ushtarak, gjithashtu i specializuar në një nishë të hartografisë ushtarake. Me një eksperiencë të gjatë, jemi duke ngritur kapacitetet aty dhe ky shërbim do të na shtohet, le të themi, për të patur më shumë harta më të mira edhe për t'i kontribuar më shumë edhe aleancës në fund fundit, sepse hartat që prodhohen nga Instituti Ushtarak nuk janë kontribut vetëm për vendin, por edhe për gjithë aleancën tonë. Pra Ministrisë së Mbrojtjes, për pak javë do të filloj nga puna qendra e inovacionit, ku do të ketë kërkim shkencor, do të ketë start-up inovative në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, do të jetë një, si quhet termi anglisht, co-working space, pra një hapësirë ku do të takohen dhe do të punojnë bashkë start-upe ndryshme, kërkues shkencor, jo vetëm në fushën e sigurisë mbrojtjes, por edhe të fushave të tjera, në mënyrë që të ngjizim edhe të krijojmë embrionet e sipërmarrjeve teknologjike edhe në këtë fushë. Dhe padyshim, edhe në kuadrin e projektit tonë të ri të qendrës së inovacionit, shërbimi satelitor do të jetë një vlerë e shtuar. Po e mbyll fjalën time duke
e ndar entuziasmin për një fazë të re ku Shqipëria jon digitale, teknologjike po hyn. Shumë faleminderit, fjala për kryeministin.